për pranimi i Hamasit armëpushimit të propozuar nga Egjipti dhe Katari. Armëpushimi përkohshëm? Armëpushimi, marrëveshja e armëpushimit, pra, e cila është, nuk dihen detajet e sakta të saj, por thuhet që do të përfshijë lirimi i 33 pengjeve izraelite në 41 ditët e para të armëpushimit, dhe më pas, që në këmbim të dhjetra të burgosurve palestinez që mbahen në burgjet izraelite, dhe më pas do të kishte ndërprerje të luftimeve përfundimisht dhe do të pasohej me rindërtimin e Gazës të coptuar nga lufta. Megjithatë është surprizë kjo lëvizje e Hamasit që ka pranuar pra armëpushimin, ka ardhur si e beft për Izraelin, që deri më tani Netanyahu e ka përdorur në një farë mënyre si justifikim për të thënë që Hamasi nuk e pranon armëpushimin përballë presioneve në rritje të ndërkombëtarëve, por edhe të popullsisë së vet, ku siç thash po përballet me protesta masive. Tani më nuk e ka më këtë justifikim, duke qenë se Hamasi ka dalë dhe ka thënë ne e pranojmë kushtet e armëpushimit dhe jemi të gatshëm për një armëpushim të përhershëm.